Parashikimi i motit në RTSH. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se erdhët në hapësirën e motit në Radio Televizionin Shqiptar, duke analizuar atmosferën në nivel europian. Vorbulla ciklonike formuar në ishujt britanik, po përshkon një trajektore drejt Europës juglindore, duke shkaktuar studi të forta në brigjet e Mesdheut, por edhe në territorin e Shqipërisë. Por në vendin ton, për orët e mbrëmjes, do të kemi vranësira dhe reshëshiu të cilat do të zhvendosen drejt jugut dhe juglindjes. Temperaturat pësuan në rritje në të dyja vlerat, në zonat malore 11-22, zona qendrore 14-27 grad, Bregdeti 16-27 grad Celsius. Kosova për ditën e shtun, moti do tjetë me vranësira dhe reshëshiu. Temperaturat do të zbresin 9-12 grad në mëngjes, 12-16 grad në orët e mesditës. Për 24 orët e ardhshme, në vendin ton do të kemi reshëshiu edhe stuhi në jug dhe juglindje në orët e para të mëngjesit. Pas dite, reshje do të mbasin intensitet në të gjithë vendin. Era do tjetë me shpejtësi mbi 20 metër për sekond dhe dallgëzim të fortës 6 në detë hapur. Temperatura do tjenë me rënje. Si do tjetë motin, rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, duke ju lënë shoqërinë të programit në vim. Rajoni nesër. Europa nesër.